Ta bëj zili edhe juve. Nuk kam rroba për bebe, sot kemi një haul për qefin tim me gjëra për mua. Me këtë fillojmë, me këtë të madhen më mirë. Që ta dini, kam zbuluar një aplikacion tek i cili ka gjithçka edhe me çmime shumë të mira, bën vazhdimisht oferta dhe ju vjen ekspres, e porosisni sot, produktet ju vinë nesër. Produkti i parë që kam marrë unë për qefin tim pas shtatzanisë, patatina, Pringles paprika. Kush jeton në Lindjen e Mesme apo ka jetuar si puna ime, e njeh shumë mirë këtë produkt, edhe kjo është nostalgjia ime e Omanit. Është për të larë trupin, po ka edhe për duart. Haribo. Kola me qershi, qershi me kola. Nepsi im, postpartum. Okej. Kur askush nuk gjente çokoladë Dubai në supermarketet gjermane, ja ku mund ta gjeni te ky aplikacion. Që unë e mora një çokoladë Dubai edhe duket luksoze. Hapim edhe këtë? E hapim edhe këtë. Kjo a bëj zili edhe juve. Bau, vajz. Nuk e di se qa është, po e shikojmë bashk. Snacksa kam marrë më shumë. Shumë sheqer. Kemi edhe këtë kutin këtu që është hapur, është montuar, ju a tregoj se si duket. Unë këtu dalloj patatina. Lay's një. Pak si e çuditshme, po e mirë. Radha e Lay's-it tjetër. Shumë e mirë kjo. Nuk e di me qa është. Këto ishin snacksat. Kërko nga sektori i produkteve të fytyrës. Kam marrë maskën e buzëve. Ja si duket. Ja se si duket. Tani t'i kaloj të gjitha gjërat andej për të gjithë ju që dëshironi që të përfitoni nga ofertat e të gjithë sektorëve të produkteve, mund të shkarkoni aplikacionin në Google Play apo në Apple Store. Joybuy. Lexoni poshtë tek përshkrimi i videos për çdo të dhënë që mund t'ju nevojitet për të përfituar akoma më shumë ulje.